Persona që përdorin paracetamol duhet ta dëgjojnë urgjent këtë lajm. Një paracetamol në ditë shton në rrezikun për sulm në zemër, pikë në tru, pohon një studim i fundit. Gjetit kanë dhuruar fakte se pacientët që kishin përdorur dozë të lartë të këtyre tabletave për një periudhë të gjatë kohore për 63% ishin më të rrezikuar për sëmundje paraprake dhe fatale për jetën. Rreziku për të pëstuar sulm në zemër apo sulm në tru ishte për 68% më i lartë dhe 50% pacientët kishin gjasa që të vuanin nga ulçërat në stomak. Paracetamoli në fillim ishte konsideruar më i sigurt se aspirina, por studiuesit britanik që kishin kontrolluar studimet, ku kishin qenë të përfshirë 660.000 pacient, thonë se rreziku ishte nënvlerësuar. Prandaj duhet ta merrni atë brenda dozave të përshkruara nga mjeku apo farmacisti juaj.